antare dhe antare dhe Partisë Socialiste të Fierit, të Mallakastrës, të Patosit, të Roskovecit, të cilët edhe këtë herë treguan se nuk ka asnjë limit në mundësitë tona për të arritur rezultate të mira dhe se e gjithë ajo punë që është bërë përtej rezultate që kemi arritur në punën e bërë në bashkitë tona është kthyer në një rezultat të jashtëzakonshëm ku Partia Socialiste ka qenë e mobilizuar dhe njëkohësisht ka sjell në kutinë e votimit numrin më të madh të votave që ne kemi marrë ndonjëherë. Dua të falenderoj të gjithë kryetaret dhe kryetaret e organizatave të Partisë Socialiste, në të gjithë qarkun e Fierit dhe posaçërisht me që e kemi ndarë në dy pjesë falënderimin këtu dhe pastaj në Lushnjë, në të gjitha këto bashki që janë këtu të pranishme. Dua të falenderoj të gjithë patronazhistët, dua të falenderoj aktivistët, koordinatorët për të gjithë kontributin e tyre. Sigurisht zgjedhësit tani janë shumë më tepër se sa antarët tanë partisë. Dhe dua t'i falenderoj të gjithë ata që në 14 maj na dhanë këtë besim të madh, që është, siç e thash, një ngarkesë e re për ne, është shprehje e një pritshmërie shumë të lartë dhe njëkohësisht edhe e një rreziku shumë të madh nëse ne nuk e kuptojmë ashtu siç duhet të rezultatë. Por ka dhe një element tjetër në rezultatin e 14 majt, që është mos ardhja në votim e shumë demokratëve, e shumë prej atyre që janë të pozicionuar ndryshe nga ne, që e kanë të pamundur ta kapërcejnë Ilberin kur i thon fjalës, por që në 14 maj nuk dolën në votim sepse nuk mundën, nuk deshën, nuk pranuan që ta ndyjnë dorën duke e vendosur atë kryqin e votës aty ku s'kishte asnjë të ardhme. Aty ku hijet e shkuarës paraqiteshin si një koalicion i cili nuk i ofron asgjë Shqipërisë, nuk i ofron asgjë shqiptarëve, madje më keq akoma, është një turp në fletën e votimit dhe është një turp që na rëndon të gjithëve. Kështu që edhe ata dua t'i falenderoj për faktin që nuk dolën të votojnë. Por duhet ta kuptojmë shumë mirë që ky rezultat është shpërblimi i një pune të madhe të shumë njerëzve, por nuk është pasqyra e një kënaqësie popullore për qeverisjen tonë, qoftë në nivel kombëtar, qoftë edhe në nivel vendor, kudo qoftë. Është shëmbulltyra e besimit që njerëzit kanë se ne jemi ata që mund t'i plotësojmë kërkesat dhe nevojat e paplotësuara. Se pavarësisht se kemi bërë gabime që nuk mohojnë dot, pavarësisht se kemi bërë edhe gjëra për cilat nuk ka si t'jemi krenar, natyrisht nuk kemi bërë kolektivisht, po përsëri kemi ne një përgjegjësi të përbashkët për gjërat që nuk na bëjnë krenar, njerëzit përsëri na kanë dhënë një besim shumë të madh, duke na kërkuar në të njëjtën kohë që ne të mos rreshtim së bëri gjërat që duhen bërë, gjëra që duheshim bërë, apo gjëra që
kanë pritur kohën e tyre për të bërë. Prandaj është shumë e rëndësishme për të gjithë ata të cilët kanë më shumë se sa antarësi në Partinë Socialiste, për të gjithë ata që kanë detyra të larta, që nga drejtuesit e agjencive shtetërore në çdo bashki, tek drejtuesit e bashkive, tek deputetët, pa diskutim, deri diku tek antarët e këshillave, tek ministrat, tek unë, që ne të mos bëjmë gabimin e madh të të kuptuarit të rezultatit si një lavdërim për ne, si një shprehje kënaqësie për punën tonë, se nuk është kështu. Nuk është kështu. Është ndryshe, është besim po, por është një besim jo me kohë të pakufizuar. Se unë mendoj që, për të marrë një shembull, që ata që ne na kanë votuar, votuar, nuk mund të presin edhe 10 vjet tjera për të mos pasur më andralla, për shembull me katastrën, për të mos pasur më tortura në marrjen e titullit pronësisë, për të mos pasur më pamundësi në regjistrimin e tokës të tyre. Që gjë që fatkeqësisht ndodh akoma. Sikundër fatkeqësisht akoma, edhe pse në një pjesë të madhe të shërbimeve ne kemi bërë një revolucion, duke i hequr radhat, duke i mbyllur dyert e zyrave që për një kohë gjatë thithën sa mundën nga të dy xhepat e qytetarëve. Edhe nga xhepi që duhet paguaj mbi dorë, edhe nga xhepi që paguan në dorë. Përsëri kemi kadastrën që është, kadastra është portreti i turpit ton. Kjo është e vërteta. Dhe nëse nuk ja themi vetes të vërtet, nëse nuk e ndajmë me tjerë të vërtet, dukemi sikur jetojmë jashtë realitetit ose sikur jemi të pajtuar me këtë të vërtet. Po ne nuk mund pajtohemi kur, as me këtë dhe as me të vërtetat tjera, që natyrisht janë pjesë e një procesi, sepse nuk mund bëhen dot të gjitha me një herë, por sidoqoftë janë edhe pjesë e kësaj kontrate që ne kërkuam, që qytetarët e nënshkruan me votën e 14 majit dhe që tani jemi ne që duhet ta zbatojmë. Sepse njerëzit na kanë dhënë një kredi shumë të lartë, po kush mendon që është kredi me interesa të ulta bën një gabim shumë të madh. Është një kredi me interesa shumë të larta, që ne duhet jemi në gjendje ta kthejmë përmes rezultateve konkrete të investimit të qytetarëve tanë. Ne duhet ta përmbysim dhe jemi afër, sepse kemi punuar për këtë ditë, por duhet ta përmbysim totalisht rendin që mbizotron në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Dhe njësoj siç kemi vepruar me shumë shërbime të tjera, duhet të bëjmë edhe me shërbimin e kadastrës. Duhet i mbyllim dhe shumë shpejt do ta bëjmë këtë gjë dyert e kadastrave. Duhet i mbyllim. Nuk ka nevojë që qytetarët të shkojnë në për dyert e kadastrave. Nuk duhet të ketë nevojë dhe nuk do ketë nevojë. Duhet mjaftoj që qytetarët të bëjnë aplikimin online, si që bëjnë për shumë shërbime tjera, për mes telefonit, për mes kompjuterit më të afërt, dhe ta marrin po online shërbimin që kërkojnë, brënda afatit, pa pasur nevojt të takojnë njëri, dhe pa që në dorë në asnjë regjistrusi, apo krye regjistrusi. Besoj që brënda muajt, në muajt që ku jemi në qershor,
ne do ta bëjmë edhe prezantimin e këtij transformimi dhe do të veprojmë shumë shpejt. Për t'ja hequr përfundimisht njerëzve këtë bardhë të tmeshme. Ashtu si kundër, ne duhet të vazhdojmë të transformojmë gjithë procesin e prokurimeve të fondeve publike. Që aty është bërë një ndryshim i rëndësishëm, por nuk mjafton, duhet akoma më shumë. Ashtu si kundër, duhet të transformojmë edhe shumë gjëra të tjera për cilat kemi folur, apo për cilat njerëzit flasin për ditë dhe të cilat ne duhet i bëjmë. Nuk është kjo dita për t'u marrë me këtë pjesë. Kjo është dita për të nënvizuar diçka që për mua është më e rëndësishmja. Edhe se sa vetë këto probleme që përmenda. Sepse nuk është e mundur që të plotësohen gjitha kërkesat dhe të përmbushen gjitha pritshmëritë. Nuk ndodh në asnjë vend, nuk ndodh as Shtetet e Bashkuara, që janë vendi më i pasur e më i fuqishëm i botës, që qeveria, shteti, bashkitë t'ia plotësojnë njerëzit gjitha. Por ama ka një gjë që ne jo vetëm mundet, por duhet t'ia plotësojmë njerëzve në këtë vend që gjithsesi është i vend i vogël. Dhe kjo është diçka që duhet jetë pika e parë e programit të çdo kryetari bashkie të dalë nga ajo votë. Sepse është bukur shumë të shohësh që në Fier për shembull ne kemi marrë 2/3 të votave për këshillin, gjë që s'ka ndodhur kurrë, por ama nga ana tjetër kjo të imponon diçka më shumë se sa ke bërë deri tani. Dhe prandaj pika e parë e programit duhet të jetë njerëzilloku. Njerëzilloku do të thotë që çdo kush, pavarësisht se çfarë statusi social ka, pavarësisht se një asnjë njerëz, pavarësisht se vjen nga qendra e Fierit apo nga njësia më e largët vendore, duhet të ndjehet i respektuar dhe i bekenisur. Dhe pavarësisht se është e pamundur të zgjidhësh të gjitha hallet, çdo hall bashkia duhet t'ia qaj çdo qytetari. Nëse bëhet kjo, është bërë diçka shumë e rëndësishme për ta kthyer borxhin e 14 majit. Nëse nuk bëhet kjo, çdo gjë tjetër që mund bëhet nuk ka vlerën që duhet ketë. Dhe ne duhet gjejmë mekanizma të reja për ta bërë bashkinë shumë më të hapur në çdo, flas për çdo bashki që ne qeverisim. Për ta bërë bashkinë shumë më të hapur, për të bërë këshillat bashkiake shumë të aksesueshëm nga njerëzit dhe për të bërë njerëzit të ndjehen sa më mirë. Ne jemi sot në kushtet kur ose mund të krijojmë një komunitet të madh shumë më të gjerë se sa Partia Socialiste. Me votues tanët ose jo, por me qytetarë që pavarësisht se për kë votojnë ditën e votimit, gjatë gjithë periudhës midis votimeve, ndjehen pjesë të njëjtit komunitet vlerash dhe të njëjtit komunitet sfidash, e të njëjtit komunitet problemesh, por edhe zgjidhjesh. Ku askush mos ndjehet i braktisur dhe i përbuzur, pavarësisht se kë përfaqëson dhe çfarë përfaqëson. Sepse në votën e 14 majit ka dhe një numër sa do të vogël, ose të madhë, këtë ne nuk e dim, të atyre që s'na kanë votuar kur, po këtë herë na kanë votuar. Ne nuk i dim kush jam, se nuk ja kemi parë, nuk ja kemi parë fletën e votimit. Që do thotë që potencialisht çdo kush që ne takojmë, çdo kush që na troket, dhe çdo kush që ne e njohim si të djathtë, mund të jetë një nga votuesit tanë. Prandaj ne nuk kemi...